Përshëndetje kejtve, mirë se vini njerëz me një video të re, ku ka të bëj me një lojë shumë të re, që nuk e kini po najherë në kanal temin tu e lujt, është fjalë një lojë, ku ka të bëj me kerre, me makina, me helikoptera, me anije, shqipet e mia, Po mujna me thonë edhe me aeroplan, është shumë një lojë e mirë, do me thonë na kena me punu si kena me mbikëqyr këtë, që me thonë këtë plazhën e vogël, edhe këtë këto male, këtë kodrën, është shumë një lojë e mirë. Do me thonë shqipet e mia, mm, po ja nismi menjëherë me lujt, s'kena çka presëm, uh, let's go, pa mbër komët s'harroni me bë like, subscribe, uh, let's go. Do me thonë shqipet e mia që kjo është loja. Shqipet e mia, i kena 893 coins, do me thonë pare, euro, qysh qysh thoni ju, ku bro, sa i mirë, do me thonë do të me marrë coinsa, ok, do me thonë, e kemi edhe dating këto, bro, shumë mirë, shumë një lojë. Na mas pari shqipet e mia, kena me bo coinsa, për me ble një helikopter, do me thonë që të helikopterin që të. Do me thonë, Do me, a, po, në një me, më një edhe me dalë te kjo loja. Okej, do me thonë a jena që ky personi. Okej. Do me thonë që kjo helikopteri kushton 40.000 euro. Bro, veç që kjo helikopteri kushton 40.000 euro. Okej. Na kena me këshyrë shqipet e mia. Kena me këshyrë shqipet e mia me punu diçka, do me thonë me marrë dru, me mi hik dru në për rrugë, se këtu çfarë du pun, dush punë e ka. Okej, na po këshymi pe gjejmë një punë më tani. Okej, po shkojmë qështu, okej, shumë një lojë, wow, bro, fuck. Cila, cila lojë për kerre ka që si grafike, bro, ti për një grafike mirë, realistike, bro, what the fuck. Do me thonë e kena dhe jaftë, e mo jaftë si kushton shqipet e mia, kushton. Do me thonë, a pi këshyrin që të drunt, mëjna mi lidh, do me thonë, mëjna mi lidh qështu. Okej, do me thonë, nuk ka veç që ky kerr, ka plot kerre. Okej, po ato kerret ja u kallëzoj ma vonë cilat janë. Let's go. Okej, na po shkojmë dika me, me shku me punu, bro, nuk e di. Okej, oh, shit, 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 pa hiri, pa hiri, rëzu. Okej, do me thonë, na kina me shku me marrë 50 kësi, për truck, okej, bro, nuk e di jam ja nis me punu të që kjo lo, bro, nuk po na le, okej, bojna me, me, me dru në sen tjetër. Ah, jo, jo, po na le, po na le, po veç se kena kuptu bash mirë lojën. Okej, hek mi hartë një arkecis po na dohet. Ah. Oh, farë asfalti. Okej, bro, nuk kom po në qëtë lojën se kom lujt edhe jashta video këtë lojën kur jam kon pak më i vogël. Okej, bro, shumë një lojë e mirë, edhe më shumë po një ka drifta kerri. Okej, uh, bro, mujna me qitë first person. Oh, first person o që kjo? Bro, sa e bukur loja. Ah. Bro, sa e bukur loja ka ka first person. Okej, okej, na po këshyme me punu diçka. Huh, okej, uh, ti marrë qëto coinsat. Okej, bro, ka një mi pi bojna, bro, nuk e di. Okej, ja kena nis diçka me bo. Okej, na jena do me thonë, po na thot... Ah, Ku mërë me shku? Të që... Okej, okej, okej. A thua ngjitet kerri, bro, nuk e di. Ai, ishallah, ishallah, s'boj në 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 trashzir këtu. Do me thonë do të me shku që aty nalt. Ishallah ngjitet, ishallah ngjitet, s'ka kerri nuk... A, për shë, a, meta, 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 meta. Shit. Okej. Mujna edhe me një mu me këse, për mu ngjit ma mirë, okej. Okej, okay, shqipet e mia mujna mi marrë dhe që si karta për kerre, mujnë me, me fitu në kerr. Okej, okay, kena marrë kartë, tash e qilmi. Oh, shit, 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 shit. Okej. Okej, bro, një lojë, mujna me thonë, super e mirë. Okej, të shtatë ven... Oh, bro, qa që me shku ona? Nuk o të e ngjit, bro, nuk o të e ngjit. Do të me po, do të me menu një mënyrë tjetër. Okej, okej, nuk po pun, nuk po bana ne, veç i knej. O bro, hajde be. Ai burr. Mushme që të me kalu be bro. Oh. O, që to be bro, në gjithë, o, shit, nuk po ban. Jo, po, ika, bajka, bajka. Veç pak, veç pak, bro, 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 bro. Ah, që ty poshtë është po më thot. Ah, tash aty poshtë po më thot. Okej, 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 veç kqyr ta marr qët kartën. Oh, shit. Po mere be vlla, fuck. Okej, këto në këto mono është o bro. Ah. Okej, bro, pse po shkon të kerri shumë drifta? Ah, që që, a thua mujna me kalu ujin shqipe? Okej, këto road closed, e, ura është e mshelt, okej. Provojna. Okej, do me thonë, ah, shit. Jo, u prish kerri, okej, okej. Po na intereson. Është që na të këshu me morë që ato, okej, ec, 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 ec. Në bro, po pse s'po, ah, okej, tash kamerën ma mirë e kum dreq. Okej, kamerën ma mirë e kum dreq. Mm. Okej, level 2, okej. Tash edhe pak i qelmi këtu. Atë, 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 ah, shit. O, be bro. Që do një shqipet e mija këtë lojë me pjesë e bëj, nuk ka problem. Okej, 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 okej. Po provojmë, po ta këshymi një udhë tjetër, bro, se nuk po funksionon që kjo udha. Ah, bro, shë i kam bo kerrit. Nuk po ba ky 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 kerr. Ush, uuuu. O shit, o inshallah nuk prishet. Ah, be bro, më shkun këto, shit. Ok, të provojna me qëta, të provojna dyqysh. Ok, tash kena hyp. Dhe mujna me marrë dhe qëta, o. O, ti marr coinsat, coinsat, coinsat. Kena me lujt shqipet e mija dhe këta unë jashta video për me marrë helikopterin. Okej, okej. Shumë një lojë, me në me thonë e bukur. Ah, shit! O, qka kështu kerri. Për be bro, ta marrë këta unë. Okej, dhe sa na kanë met? Dhe një, okej. Okej, tash mujna me shku. Bro, po, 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 po prishet shumë ky kerri, a din që me thonë be shqipet e mija? Po, valvitet shumë, po... Po kthehet shumë, oh shit. Ai, i harxhun po. Pak, ah, shit. Bro, nuk e di ta që... Ai, harxhova 300, nejse, pak, pak. Okej, okej, okej. Oh shit, jo, jo, mos u prish, mos u prish. Mirë, mirë, mirë. Okej, bro, nuk e di ka me shku tash. E, gabova që zgiklla që e, mision me kry të kjo lojë. Bro, ka me shku. Ah, pe që që për me bo finish. O, nuk u prish. A nuk u prish ata? Okej, nuk po preshka. Bro, disa... Oh. Bro, nuk po preshka, okej. Okej, let's go, i kena po shqipet e mija. Oh. Okej, tash po na thot loja me qil boxa. Okej, qilmi paks. Okej, okej, nal. Hajde cillën me qil të parën, qëto? A, a, jo, këtu janë që me thonë do boxa, që të qëtin do kerret për, për me, me i ble, amo që, që të mushet kjo deri në fund, deri në 950 me shku. O, kush s'ta bja që kerre, bro. Okej, okej. Okej, tash shkojnë dikon tjetër, okej. Mushmi 10.000 i bo te kjo videoja, bro, mi pas bo 10.000, super, po, problemo. Ah, këto për me qu dikon, okej, hajde provojna qujna. Okej, 800, 800, bro, okej, kemi shabojmë. Aha, okej, got it. Okej, po do të me marrë diçka. Ah, kena mi qu dy kerre, uh, bro. Ah, jo, që që ku e pas mi kerre. Okej, okej. Veç ti marrë mi do që se. O, bro, a din sa, sa shumë të bojt kerre. S'kemi qare pa e marrë një, një, një kerr tjetër. Ai burr, far kerri pa lidhje. O, mo. Nuk... Okej, kena marrë. Dhe me thonë tash do të me qu dikon tjetër. Hajde ta këshymi të ku kena me qu. Okej, na të shku ka dal ka dal si fillistan këtë loj. Okej. Shkojmë te tjetra. Alright, bro, një farë loje, me thonë, shumë e mirë, okej. Okej, 2000 euro i kena bo, okej, bro, ah, që ku ka mejt kë? Okej, e mormi, e mormi tash, jo, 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 aty, to. Okej, eh, vazhdojmë, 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 e inshallah nuk na ka problem që të për me ngrej, Allah. Okej, kena ngri. O, bro, a disa pare një në atë harxhu, që është pas kena shabojna. Okej. O, bro, sa lezet ish first person të kjo loja. Fuck. Bro. Okej, okej, bro. Na edhe e bojna një rrugë më të gjatë, amo për shkak se ani është pak më problem. Okej, road closed. Po, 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 e di, po e di. Okej, tash, oh, shit, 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 na është i zba me shtina për ujë. Ku hina be? Bro, a unë jam që... A, unë më rëkok në ato me nuk që i kiri për mas. A ec më rëshej të po? A, bro, në lëq, s'ban me hinë në shtin lëq. Okej, në, në shtë të ban, nuk e di. Bro, what? Hajde, oh, bro, sa lezet, ka, ka. Nejse, nuk po hinë se po, po vanan shumë. Pe kale lëqin. Bro, kështu që i bona kerrit mas pari. Shumë, shumë një loj, shumë e mirë ka ka. Uh, po, shqipet e mia, ma e mira kësaj loje, nuk ka veç kjo map, ka mapa tjera plot të shqipe. Okej, okay, Kem të e ditë ka me hec. Okej, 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 vazhdojmë, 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 vazhdojmë. Okej, kena mrri mas mirë. Okej, mos prap të uqki kërë se s'ban heq. Oh, shit që të mra. Mirë, mirë. S'ta lashaj. Okej, oh. Me, me, au. Okej, kena marrë. E bro, nuk po ka fuqi që atë shumë që ky kerr jem. Okej, qëto ma, ma, ma lezet. Hina që knej. Dhe me thonë shqipet e mija, ah, okej, që të pas me me shku. Okej, kuptum, kuptum. Do me thonë, për këtë punë i morën veç 800 euro. Okej, nuk jam, nuk jam pak. Okej, let's go. Down, down. Shqipët e mija, e kena ndreq pak motorin këti kerrit për me shku me bojt me pas fuqi ma shumë. Ama shqipe, 3000 euro i patëm në i hupi. Pse? Se kena pos me këto for motorin me ndreq. Ma mirë, atë që së në ngrejke, s'kish ke fuqi për me hyp në për nalt, tash ma mirë është. Nuk ka dhe qaq mirë, po ma mirë është se në herën e parë. Oh, sa drifti bro, po shkoj ka të ky kerri. Okej, të kishim një punë tjetër e bojmë. Me thonë, oh. Jo, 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 ka dal, ka dal, ka dal. Po do me këshu një punë. Bullet. No, get. Ah, po do të, ah, për me ndreq diçka, ka, ka, kjo nuk ka ka për me punë. Okej, me thonë këta të punës i kena që të, jo, as këto sa. Jo, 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 mos i msho. Okej, super. Ti marrë që të coinsat. Dhe shumë be, shumë shumë e shku zha ky kerr. Po vetë e ka pol, e ka bo loja që shtu që to. Ah, do me thonë trofej, ka kanë këtu që me thonë, po se kena na kerrin një herë, s'po du me bo, se se kena kerrin. Uh, okej, okej, po du me kështu me, u, bro, të qkullo që e ka fuqi ky kerr. Bro. Jo, jo, nuk bën të lloq që me hin ky kerr, në për bolt nuk bën lloq, që shitojnë në bash shqiptar skit Kosovës, okej. Aha, do me thonë ashtu që të bën për... Jo, bro, kjo nuk po bëj, ka... Në shqipët e mia do të me këshu një punë tjetër, do me thonë që të kupat, do të me këshu mi kry, okej. Na mujna mu shty dhe gara më duket këtu. Bro, what? Hmm. Oh, aeroplan pat. Nalë se është aeroplani? Bro, aeroplan pat, veç pak, veç pak, veç pak. Ta këshu se... 50.000, bro. Bro, a ja vlen ma shumë e bli aeroplanin a el qatë helikopteri? Ma shumë kisha thonë aeroplanin. Okej, okej, aeroplanin kështu me me bli, ma mirë. A, po thot inventory full. Okej, çfarë, për shka me shku i shqipet e mia? A po shkojna njëherë për 1100 euro, hajde. A, shë më këto? Ku do të me shku, bro? A, mi morë diamantat. Okej. Okej, diamantat, po thot mi morë ik. Bro, nështë si jeni të mni qaq mirë se problemi është të diamantat. A, rëp, t'ja koj, isha pa e lidhë, që tonë se lë. Jo, bro, më greka. Jo, dhe kërskimi marë. Pasha zotin kërskimi marë. Po jam të ngrej, e shqipe, jo. Bro, për loje. A, rëp, ti kojsha. Jo, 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 ne, ne kam i marrë qatë të tjerë. Bro, sa diamanti ka, ka. A, 47 diamanta, mre. Po mere, s'do mora i, i pifili fuci. Ec, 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 përpara. A, që që du të me shku. O be, se po të kaj në mama, mor. Familjen, ik, ik. Jo, është. Jo, mora. Jo, tjetri ma merë. Okej, okej, na pendrojna. Oh bro, uh, what the fuck? Inshallah së në njoni që tu se ja koj nonën. Shumë, pasha zotin aty sa vështirë e kam që tu për me i marr diamantat. Oh shit, ora është, oh ma morën. Numër kërkush, kërkush s'ka ka. Du të mi mori pori këto diamantë, se dita cila është loja, bro. Me thonë cili i merr këto diamantat e fiton. Okej, mos... Okej, edhe 7 diamanta na don. Do me thonë njoni pe shoh që aty. Okej, do me thonë kjo është i gjejta na, na kallëzo. Oh, të, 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 të. Super! Po po e di ai tjetri që është. Bro, 300... Bro, kena hup. Nejse, nejse. Oh, what the fuck. Oh, bro. Ja kena nis me kajt. O bro, moj bele 5000 euro mi bo të kjo loja. Që mojna bele 5000. Hajde bojna edhe një punë apo përfundojmë videon. Tani është ta lojë, është ta videos. Unë e bëj sa dush. Oh, që e ke punë, që e ke... Oh, hajde, hajde, te kjo tjetra, race, race, race. Okej, okay, nuk po provoj, po po provoj të që kjo 800. Okej, okay, gar, gar. Okej, okay, këta shkojnë gjithmonë ma shpejt se kanë startin. Bro, pse ka të shpejt po shkojnë? Jo, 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 se unë jam këtu. Oh, shit! Pshursha garën. Shkoj e marrë në kamën, e, okej, okej. Nuk po du me lujt këtë qëton. Ej, bro, nuk po du me lujt. Qysh dilet pi garës? Bro, qysh dilet pi garës? Nejse, shqipet e mia, po du me përfundu që të video që të se s'kam atë qaq bateri. Shqipet e mia, inshallah ju ka pëlqy që kjo video, që doni, kena mi bo hala video tjera me këtë lojën, që doni, që shkon shumë me views që kjo video. Kena mi bo shumë video të kësaj lojës, do me thonë për, për, për mi gati 7 video, kena mi bo me këtë lojën edhe shumë video tjera. Bye bye, ju dua shumë.